Në te merë kush dhe unë kitë lagja dhe ditë në mirë. Nuk jetë u edhe ujë s'kemë, rrugë jo. Të shëri ujë, shëri rrugës, po do të milëshu këtë fshatë, më në shtu bilë, si të rrugë se marumë, marumë, si të rrugë marumë. Gjente me këtët në fshatën Pasom të komunës e Vushtëris, konkretisht në lagjën Dautaj. Banorët e kësoj lagje, tash e 23 vite, kanë probleme me infrastrukturë. Mungon kanalizimi, ujë i pijes dhe rruga. Asnjëherë nuk kanë pasur rrugë të asfaltume. Krejtë që kanë pas është kjo rruga, cilën këta e kanë shtru vetë me beton dhe me gurë, cilët i kanë blerë nga gurthysi e cili gjendet mbi fshatë. Gurthysi cili i ka shërby gjithë Vushtrisë, po asnjëherë lagjes në të cilën gjendet. Kjo është via ku përfundon asfalti. Ky asfalt, i cili nuk është me i trash se ndoshta 5 cm, përfundon mu këtu në fillim të lagjës lartë. Kërkesat të cilat këta banori kanë dërgun në komunë të Vushtrisë, asë njëherë nuk janë marur parasysh. Banor po përëndojnë që nuk kanë me votu asë një krytor të ashtërëm, për shkak se janë lodhur nga pritja dhe kërkesat të shumëta të cilat janë duke i dërguar në komunë. Janë druar krytor të ndryshëm, kanë ardhur në kryet dhe tyres krytor të rinë, po asë një krytor, asë njëherë së është marrë me këtë lagje. Që i kërë rrugë është mjerim, kemë premtimi që 24 vite. Kemë shtru, nuk është rrugë kërqë. Jemë këtë lagje 36 shpi, kemi qenë diri 7. Jemi 5-6 shpi, kërë qere rrugës e kanë shku. Uje, rrugje, shkolla veç për du më mbyllë, a balon s'kemë mjekë për ditëshëm, s'kem jetë këtu, edhe gjithë dojmë me boshatë i spektuit edhe dojmë me shku në komunë, mi thonë kërëtorit bërë në zgjidhin. S'kem perspektiv këtu tjetëvi. Vite, gjithë doherë kemë bo kërkes. Edhe vesh në i fshin kërkes. Vesh për vota vinë në vizitujnë, për kur gjithë, si të mori votën, lëmë të mirë. Të cilë shpi është me e bukur se tjetëra, me lëmë me shku me dekë unë, dikun tjetër është mjerim, është kjo. Prej kërëtorve. Këta ujë që i kemë, është mjë që të gjove hatë Allah kështë se me pinë sëmi. Unë e tri jërë në bua operacion për i gurve. Shoqen ashtu, kjo djolimizis ashtu. Gjithë këta shnetë që e kemë shnetë, katastrofë prej vitë. Me traktura, me mjetët tonë edhe gurësysi unë e paguim me pare. Shkuj me blejmë zhavurim, me pare shtrujmë. Kretë këtë murë e këna djolimizis plokët është urzu prej të roshi edhe nuk e manë. Edhe ka rëzu me vjetë, vetë anoke prapë e ka regulluzitin. Dim një të katastrofë, nuk ka ku shkerë që i delë këto. Absolut, duhet milon qështu, qa? Duhet milon qështu. Se s'ka kërë që i delë këto. Ujës kemë, rrugë jo. Edhe kemi shku krejt prej komunës Vushtërisë, kemi shmungur, kemi më bu banurët Mitrovicës. Besën për të allo qështu, kemi shkru peticionë, kemi shku banurët Mitrovicës krejt. Edhe në te merë kush dhe unë, kitë lagja dhe ditë në mirë. Nuk jetë u edhe. Dollëm i kërku drejta të unë në thrasin policinë. Dhe me polici, unë vetëm kanë qunë policinë, gjukatëm kanë qunë. 800 kanë të nukë, se po danë mi kërku drejta të mija. A kam drejtë. Po mundet me realizu një dishka, mundet me realizu kjo komunë. Së po thëmë se ka probleme, ka gjithantë, po neve në kanë lënë krejtë. E kjo komunë mësë më nëndonë, ndimë absolut nësë njësë në në vështë të këmpo. A e tuet me 100. Po gjitha kena lënë krejtë, edhe me e konë pak afshot buke, rrugën me në shtërgujtë se s'kejmë mundësina. Kjo rrugë është shumë etmërushme. Dimnit s'ko që delë, që është përgushë. Tu është me traktor o problem, si jo me kërë. Kem posë që me në shtrubilisit rrugë, rrugën kërësëvëre, pe i gurëtë i se anina, me në shtrubilisit rrugë se marumë, marumë besit rrugë marumë. Me ujë, katastrofë, s'ko kem ujë. Ta shëri ujë, shëri rrugës, po do të milëshu këtë fshotë, këtë e kanë shumë. I në mbetë 5-6 fi. Komuna bile më në animu, ma shumë së pëdojmë. Që e kanë thë prej komunës? Komuna, veç premtime. Premtime, fjallë, kërgjë. Pa rrugë si e tohet, pa ujë si e tohet. Me konë rruga, nuk ishin shumë të shpia. Do, që? Zvenë i bukur me jetë. Po. Shumitën e shpia nuk jetë të kërkosh? Ja, ja. Ja, që i shetë i matutin. Që tash po, më naltin, që si e të në kërkosh. Në në kërkosh, si e të në. Me qëra. Tash po. Me qëra dolin. Me qëra dolin se s'ka. Nuk javlin. Nuk javlin me jetu këtu se s'ka. Uje, rrugë, jo.